vjen nga Gjelatin Zeqiri dhe emri ti është Vullnet Kuqi. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe, po prezentojmë drejt për drejt studion tonë në këtë program mëngjesi. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Dhe në Ertilën njëkohësisht në programin tonë, por paruar që kjo emision është për të gjithë artistët, për të gjithë njerëzit. Ne gjatë gjithë vitit trajtojmë shumë tema interesante, që nga ngjarjet e fundit, kronikat, artistët, poet, njerëz të tjerë, njerëz të thjeshtë, çdo ditë me prurje me njerëz e kështu me radhë. Por sot fati është se ta mbyllim vitin me ju dhe kjo është gjë e mirë sepse por unë duhet të di, si është viti 2015 për ty Vullnet, për para se të hyjmë në atë botën tënde të prurjeve e kështu me ra. Si është, si e cilëson vitin 2015? Viti 2015 ka qenë edhe, mund të them, shumë i mirë, kuptohet nga profesioni i cili është për momentin, ka pas edhe sakrifica gjatë vitit 2015, po me gjitha të do të ngelin disa kujtimet mira. Cilat janë ato kujtimet? Për shembull, sepse duam të nisim kështu me gjëra të mira ditën në pas për të mbaruar dhe për të dhënë shumë sekretet jetës tënde, sepse ta garantoj që ti ke shumë adhurues. Njerëzit shohin nëpër televizion gjithmonë atë ritmin happy, shumë i lumtur. Nertil, ti ke parë njeriu më të lumtur që vetëm vallëzoi? Jeton qesh. Po Blerim janë artistë sigurisht që janë. Kjo është jeta, mos qofsh në shpirtin e një artisti, sepse mund të ketë një pjesë jashtë tjetër dhe kur del në skenë është po ai i njëjti, nuk ndryshon kur. Por na thuaj ndonjëherë për shembull, ndonjë që të ka mbetur fiksim që do e ruash, që do e mbash shumë gjatë në mendjen tënde. Për ne artistat ka shumë kujtime, kuptohet ne gjithmonë jemi në për koncerte, festivale, dhe ati çdo herë ndodhin momente që nuk mund t'i harrojmë asnjëherë. Këto janë pikat tona më kryesore, ndërsa privatësia është diçka tjetër. Doja të ndalesh aty tek karriera, dhe me thë se si ka filluar karriera juaj pasi që është shumë i gjatë? Se i përket karrierës time, unë jam në prill të vitit 2016, unë bëj 14 vite që jam marrë pjesë në ansamblin Gjelatin Zeqiri. Po, mund t'a qojë më shumë se një debat. Po, a keni pasur për shembull dilemë kur keni filluar, keni dashur të bëni valltar, apo keni pasur ndonjë ide tjetër dhe nuk keni ditur se çfarë të vendosni? Sa i përket dilemës, s'kisha edhe shumë dilemë, isha i, më të them, 14 vjet i kisha. Dhe dilemat, si në atë kohë, kur ke dëshirë të arrish diçka, edhe iniciativa ishte personalisht e jemja, edhe pastaj i shifsha tjerët, thësha, besoj se mund të bëjë edhe unë, besoj se mund të bëjë edhe unë, edhe sot jam këtu ku jam. Vitit 2015, juve ju shohim gjithandej në Turqi, në Shqipër, në për të gjitha vendet europiane. Por pa harruar që në Maqedoni ka dhe shumë manifestime që mbahen të mëdhaja. Dhe ju gjithmonë merë një pjesë me trupën tuaj, merë një pjesë duke dhënë koncertet më të mira. Ka qenë shumë i angazhuar, keni qenë shumë i angazhuar si vjetë? Me të them të drejtën, kemi qenë të angazhuar, përshkak se shoqëria jonë ka 66 vite që është themeluar dhe kuptohet njifet jo vetëm në Maqedoni, po edhe në shumë vende tjera, dhe ajo e bën pak më me rëndësi pjesëmarrjen tonë, kuptohet kualiteti, prezantimi. Si vjet plus kemi mbajtur dhe një nga koncertet, festivalet më të mëdhaja të kohës, të shoqëruar me shumë valle, special të punuara nga grupi dhe trupa juaj dhe keni luajtur për publikun të tovar. Mbaj mend në festat e dhjetorit keni shfaqur një koncert të jashtëzakonshëm tek Pallati i Kulturës ku prurja e njerëzve ishte shumë e madhe. Si u ndjet? Si e cilësoni si shumë pozitive? Pozitive nuk diskutohet, po
për shkak se ishte edhe në prag të festave të nëntorit, festës flamurit, edhe kemi pas edhe prezantime jashtë vendit, po prap në vendin, si thonë, vendin tënd është emocioni pak më i madh, kur presin me gjitha dashuritë madhe për artin që kanë, dhe është një, ishte një mbrëmje pa diskutim, nuk e di emocionet, jo sol për mu, po edhe për të tjerët, se kishte një koncert që ishte, pjesëmarrës ishin tre shoqnitë kulturore artistike Tetovës, dhe të njëjtin mendim do ta kishin dhënë edhe ata, emocionet janë. Kur bie punë kuriozë, kur bie fjala që organizimet dhe manifestimet janë shumë të rëndësishme me një grup të jashtëzakonshëm njerëz që po luajnë. Por një herë për shembull ju jeni një nga talentet kryesor që ushtroni veprimtarin tuaj, po pikërisht në këtë shoqat. Dhe bara gjithmonë bie te dikush. Po e bëri keq vulleti, e bën gjithë keq. Po nuk kërceu ashtu siç duhet vullnetin ato, sepse motivet popullore kanë gjëra të jashtëzakonshme që ti duhet të jesh shumë elastik dhe në formë, duhet shumë përgatitje për këto. Të pagabushëm nuk ka, po ato gabimet e vogla i te i kalojmë, kuptohet, përvoja e bën vetën, po nuk e egzagjerojmë shumë, nëse gaboj unë ose gabon dikush tjetër, kolektivi është kolektiv dhe çdo kush e kupton atë sakrificën e tjetrit dhe nuk... A ka dëshirë të madhe për të vazhduar këtë profesion? E kam fjalën për ato të cilët janë më të rinj se ju. Një pyetje pak e vështirë. Është pakës në dilemë se ne që jemi me përvoja ti, kushteve, rrethanave, ne i përballojmë. Po tash është një kohë shumë interesante se ju duket diçka absurd ajo, abe unë nuk ju marr asnjëherë me vallëzim ose jo be kush shkon të shtroje ose mbaje prova, a nuk e kupton atë vlerën e asaj se për të ndinë skenë duhet shumë punë. Natyrisht që është jashtëzakonshme. Ju kanë cilësuar me figura patriotësh të mëdhej, sa që kur kalon në rrugë, dikush mund të quaj, ose kur të shef në një shfaqje, dikush thotë, ja, ky është Azem Galica, me një trup të madhë, me mjekër, me... Dua tani më kërkoj dhe ca foto nga kryesisht nga regjia që të vën vullnetit duke qenë në përskena të ndryshme, sepse një dhe prezentimi juaj atje është diçka special. Kur del me veshje kombëtare në skenë, vërtet publikut neve na mbushet zemra dhe thuam, ua, vërtet këto janë burrat e Shqipërisë. Po ju, si e ndjeni veten? E çeka edhe pak më parë, unë prezantime ka shumë, kur them shumë, gjithë e din, por prapa e emocioni para publikut, sidomos para publikut të tovar, është diçka shumë rëndjethës, mund të them, se kemi pas festivale të mdhaja, po prapë, para njerëzve të tu, si thonë. E më rënqethemi, ne mos rënqetheni ju ta më në puna, po disha të pës edhe diçka se ju vetë dhe më thënë, keni thënë që keni marrë shumë të qmime. Kush është ajo që u kalon shumë bresa dhe e preferoni shumë dhe kujtoni shumë herë? Kuptohet, ne mërë të qoqërisë kemi marrë shumë të qmime edhe këtu edhe jashtë vendit, në për festivalet ndryshme. Kuptohet karakteri i festivalit, por une personalisht kam marrë çmimin si valtari më i mirë në mesin e 10 ansambleve në Tiranë, ku dhe marra çmimin valtari më i mirë dhe ma dërzoi solistja e ansamblit shtetëror të Shqipërisë Lili Cingu, që ishte një emocion i papërshkruar, kur nga dora asaj që njifet, më të them, gjithë shqiptaria e një, dhe emocionit ishin
pa përshkruar. Shumë e bukur ishte kjo, por unë ju kam parë gjithmonë të performoni në për koncertet më dhaja, në për... E ndjen veten përbashkët me figurat kryesore. Kemi këta individ që ne e kurishojmë në klipet video ose këngve, për shembull duke lozur me ato motivet patriotike. Kush ka qenë idoli jot kryesor kur që ti e ke ndjekur gjithmonë? Ka pasur dikush, për shembull, se në Shqipëri ka cavalltar që janë shumë e emër, në Kosovë po e njëjta, në Maqedoni figurën po e bëni ju. Po, kush ka qenë idoli juaj që ju shtyn që thuash, aman, unë duat jem si ky? Në fillim të asaj periudë kër kam filluar, s'ka qenë dikush që në ndoj figur që mund të kem si idol ose si adhurues të ati profesioni, por pastaj përvoja e bënd vetën dhe kur e shese për të arrit diçka, mundosht e imitosht dika ose... Ne po e shohim edhe në përbavi, po shohim, ja këto janë ato valzimet dhe ja për shembull vullnetin, po e shohim si për djemve që rinë këmbë me motiv, kjo është jashtëzakonisht patriotike. Kjo është një foto më breslënëse që, ku është realizuar? Kjo është realizuar në Gaziantep të Turqisë, ku lirisht mund të ceki për herë të parë ka pas publik që nuk e di as vetë avdo mund të përjetoj prapë. Si ndjenë shqiptarët atje kur shojnë ja këtë motiv për shemull patriotik, ka që shumë? Kemi as në Turqi në për festivale kemi as shumë shqiptarë, kuptojt ka shqiptarë, sidomos Bursa ka shumë, po kur në shofin neve ato, pa marë parasysh cilën shëqëri ose shqiptarët në përgjithsi, kur i shofin ato, emocionojnë jashtë mase. Do më të kalemi një foto tjetër në të momente, ja këtu për para publiku duke u falenderuar publikun për duar të rokitjet që ju kanë dhënë. Sa të rëndësishme janë duar të rokitjet e njerëzve? Si ndjeni në atë moment? Do të them, duar të rokitjet janë shumë interesante se ka duar të rokitjet që qëndroj dhe pak në skenë, ka duar të rokitjet që largohu nga skena. Por, jo, natyrisht që ju gjithmoni meni duar të rokitjet, sepse puna juaj është shumë jashtëzakonshme. Me gjithë të fotot rëndësishme, me motive që njerëzit me zise po presin t'i shohen, por dhe mbushen me frymëzim, kur t'kuptosht që juve shumë njerëzve u jepni atë idenë që aman patriotizmi është çdo gjë. Sa flenë zemrën tënde ajo ideologjia e patriot, ose sa je patriot, sa je nacionalist? Sepse këtu shivet që ju jeni frymëzimi i gjeneratës re. Ne mundohena që gjdoherë të prezentohena sa më mirë që për publikun të jetë më interesant ose më të... Me një fjalë të shofim se ka njerës që meren me artë, meren me tradita, meren me kulturë. Sa i përket patriotizmit, unë do të kisha quajtur, aji që fletë shumë për patriotizm, aji nuk mund tjetë patriot, pa patriotin duhet të atrebim në disa raste tjera. Si a bënë kur njerëzit gjithmon kërkojnë foto, gjithmon duhet dalin me ty dhe ndjesh krena? Pa diskutim, nuk. Krenaria është gjithkush, po nuk është në atë mënyrë që tash, si thonë, të arriti mendje ne që kërkon dikush të bëj foto ose diçka, po gjithmonë për ato, për dashamirët e artit, gjithmonë kemi respekt dhe jemi në dispozicion. Për para se sa të ndalemi të mësojmë nëse nga valzimi mund të jetosh, mund të paguesh, mund të bësh një jetë, unë do dua, sepse kjo është një gjë që vërtet na prek shumë, unë do dua të dalë, ju zakonisht aktroni shumë në skenë. Është një nga pjesët, janë kjo foto për shembull këtu, e ka një lojë që ju gjithmonë me skenaristët, me koreografët tuaja, me koreografët që bëni një valle ose një shfaqje, ju gjithmonë duhet t'jeni aktori kryesor. Sa është e vështirë nga profesioni që bëni valltar dhe t'aktroni dhe duke një aktor shumë i madhë? Më varet prej projektit, këtu jemi
që kemi prezantuar darsmon të tovare në Top Channel, ku kemi bërë përmbledhjen e disa rriteve që ishte në emisionin e diell në Top Channel, që çdo qytet prezantoi rritet, kulturën ose traditën e vet. Për të përkushtuar, varet, koreografia është ajo e para, pastaj vendi se ku dhe emisioni i cili merr përsi për diçka. Dhe natyrisht, pasi pam fotot tuaja të në ekran, ne vazhdojmë bisedën këtu në studio, por dua të ndalem tek ajo. Ju ka një kohë gjatë që merrni, ju më jeni valltar profesionist dhe shumë e vështirë këtë moshë të sigurosh një jetë për valëcimi. Si e bën ju? Te ne të shkojnë gjithër në atë aspekt, po ja, ne nuk jemi shtetë shqiptar ose është ansambli i shtetit dhe ne jemi shoqëri kulturore amatore, si thonë. Po kualiteti dhe puna jonë të regon që ne lirisht mund të them kemi njerës që janë edhe për ansambl shteti, po ja që rrethanat s'na lejojnë atë për të realizuar ajo. Une, si e ceka edhe pak më parë, në prill të vitit 2016, mbushi 14 vite që jam antari Shoqërisë Kulturore Artistike Xhelatin Zeqiri dhe nuk jemi paguar në asnjë formë. Kjo është ajo që dhemb më shumë, sepse ju jeni një valltar profesionist, gjithë jetën ja keni kushtuar valles, ja keni kushtuar kësaj shoqërie, përveç projekteve që ndoshta juve me sponsorizime ose me ndonjë projekt ministror të vogël, ja dilni që të shkoni në për vendet europiane për të performuar në vende ku edhe aty vallet shqiptare, edhe pse marrin pjesë dhe grupa juaj që mund të jetë më shumë se 50-100 personash, prapë nuk paguhet. Kjo mua më intereson, sepse ndoshta edhe këtu vjen ai mos interesimi i rinis. Në vend që pjesa tjetër Maqedonë, ose nëse është një antar i ansamblit, ai merr edhe një rrogë mujore që e ka detyruar në disa shoqata. Kjo është, mos është ajo shtypja që juve ju bën të ndjeni keq, sepse është motivi kryesor që ti, aman, unë kam bërë kaq vite me këtë përvojë, me këtë punë të palodhshme çdo ditë, po ama unë s'mund të jem vullnetar free ose vullnetar gjithjetën. Po për këtë arsye keni menduar që këtë profesion ta ndryshoni për këtë arsye? Jo, unë do të ndalem një herë pas te kjo temë Nertil, sepse është shumë e rëndësishme, sepse duhet Ministria e Kulturës, po dhe ministrit tjera, po dhe shoqëtat tjera, por dhe organizatat e ndryshme, të paktën të vënë në ide atë sponsorizimin e vazhdueshëm të një ansambli, të një shoqate e kështu me radhë. Si do ja arrini ju të jetoni me këtë lloj pune? Jo sëll për mua personalisht, po e them për gjithë ato që merren me vallëzimin konkretisht këtu në Maqedoni, sidomos ne shqiptarët, është e vështirë pakës dhe ne që kemi një përvojë gjatë e të i kalojmë atë, po ato të rritë ende nuk janë, si ta them, nuk e kuptojnë atë rëndësinë, atë peshën e asaj se okej, ajde e lëm ne, se këtu s'ka pagesa ose s'ka kualitet ose s'merrem unë me këtë se s'm kushton diçka. Po, besojmë se në të ardhmen mund të arrijë diçka, në qoftë se jemi kompakt, në qoftë se jemi gjithë bashkë për një qëllim. Po, Mirta, do më thënë edhe blerimi që është e vështirë të jetohet, se nuk mundesh të jetosh vullnetar gjithë jetën, mund të jetosh 2-3 vite, po jo më shumë. A keni menduar të zgjidhni këtë problem ose të bëni ndonjë kërkesë? Se i përket kërkesave ka çdo ditë, sidomos nga ana ime, se edhe kryesisë, edhe kryetarit që është, si them, e kum lodhë duke i thonë njëtat fjalë, pse ne ato, kështu, ato, ashtu. Po, për t'ju shmangë kësaj
puna është pak e vështirë se gjitha të vite nuk mund t'i t'imposhtim, po besoj se në të ardhmen do të arrijet diçka e mirë. Do ndalemi pak tek jeta jote tjetër. Ju bëni edhe një jetë shtesë, bëni edhe një jetë modeli. Ju kemi parë gjithmonë performoni, të reklamoni firma të ndryshme, të merrni pjesë në modelizëm. Kjo është pjesë e dytë e gjithasaj apo ajo është një dëshirë e vogël. Mund ta ceki. Po atë kanë edhe shumë të tjere kanë atë dëshirë, po tash varet se e përkushtohesh asaj. Ka interes në të tof për modelizëm? Nuk mungojnë modelet, tek e fundit, sepse modelet krijohen. Po, ka modelizëm, paguhet puna modelit? Do ta them kështu drejt. Te ne nuk paguhet. Nuk paguhet për shkak se nuk ka pika e parë se nuk ka agjencion mode. Dhe çdo herë shkojnë në atë aspekt, nuk na duhet neve ose nuk ina ne tatin e rrethanave ose diçka, po pastaj kur e shofin dika tjetër thun, pse së mbam edhe unë si ajo, ose kam dëshirë të bam edhe unë si ajo. Nëse ke dëshirë të bësh siguraj, merre iniciativën dhe urno da e bëjmë krejt bashkë. Çfarë pret nga 2016? Çfarë, nëse unë gjithmonë kam thënë të ta kisha një shkop magjik edhe baf. Po ju, ça do ndryshonit? Ja shkopi magjik edhe ose e hap këtë kutinë e dhuratës dhe hop ato pritjet, ato kërkesat që doni ju më njëherë të realizohen. Sa i përket shkopit magjik, gjithë e kemi nga një mundësi për të realizuar ato dhe magjin e kemi vetë brenda, po ajo magji duhet shfaqet. Kuptohet, pika e parë është shëndeti në pyetje dhe rrethanat të cilat na rrethojnë. Kur e them rrethanat, jo njerëzit, po shumica e gjërave, kushtet e shumë të tjera. Po për vitin 2016 ja lojmë kohës, plane nuk bëjmë, çka del është e mirë pritur. Do me dhe qa dali rrugës? Apo jo? Për ne, sidomos për ne artistat, për ne valtarët, kryesore janë koncertet, festivalet, më ka ardhur një pyetje në Facebook, në fanpage-in ton, në mëngjesin me ne në këto momente, dhe pyesin, do e shkurtosh mjekrën apo flokët? Kush është rësia e? Të flasim për lukun pak sa, jemi në fund të emisionit të tuese. Dhe ata që të ndjekin apo pasapi, kërkojnë do është rësi. Këtë pytje më bëjnë shumë herë, këmë pas edhe një rast, ishim në incizimin e darsmës të të varëm në Top Channel dhe u desh të hek mjekrën, edhe krejt ato antarë dhe thanë, do ruhesh krejt, do hekish edhe mjekrën edhe mustaqet edhe krejt. Thash, më falni, thash, ama nuk mundet. Edhe si e vëre? Edhe ato thamë, pse, thash, nuk mundet. Po, si gjabëjmë, thash, gjabëjmë, si gjabëjmë, thash, une mustaqet nuk i hek. I hoqe si përfundim? Jo. Nuk i hoqe si përfundim? Atë detar, patriot. Kjo është ajo pjesa që të bënë të kuptosh që ti je i vendosur një dëndënde. Në profesion, në disa raste duhet që shumë i vendosët, këtë pytje më kam bërë edhe kolegët edhe shumë miqë edhe të tjere. Por, ajo pra paracitja skenike do disa përkushtime që ne i qojmë vogla, por para koncertit ose para prezentimit e të merë një kohë shumë të madhe. Shumë e rëndësishme paracitja jote, pa tjetër, shumë e diskutueshme. Tash, veç në qofë se nuk ndodhë diçka, si thonë ato, do i fatkeci e madhe, po... Në asë një mënyrë në që nuk e duam një aksident t'il. Po ne gjithmonë prezentimet, paraqitja ime personale, mund tjetë rëndësishme për shkak se i përkushtojmë ma shumë asaj dhe kemi marveshje në ndërmjet kolegve, stafi që është ati, edhe
Kush kujdeset më së shumti për paraqitjen tuaj? Vet apo keni ndonjë këshilltar? Për paraqitjen kuptohet ajo, kemi kostumografin, për dallon koreografia e valeve dhe tash rolin, pozitën që e ke, se kur ka një vale me karakter më dramatik, kemi kostumografi tjetër dhe këto gjërat personale që janë, si cek edhe blerimi më parë, flokët edhe mjekra, ato janë personal të mija. Do t'i dhronë mëndaj fansat, por që premtonë fansave? Viti 2016 vjen dhe hop, duhet t'u premtosh diçka, sepse ato po presin dhe këtë pyetje duan të marrin tani. Fansa, dikush e merë ndryshe këtë fansa, po une i respektoj gjithë, i dua gjithë, ata që i duan atë profesion që merë mune, dhe ju dëshiroj shëndet dhe sukses e njëtë. Pa tjetër, ne të urojmë dhe të falenderojmë shumë që ishte pjesë e mëngjesit me ne, është dita e fundit e vitit të ri dhe vitit të ri, më falni, dita e fundit e këti viti, viti vjetër më, sepse iku, ne presim natën e ndrimit më të moteve sonte, unë të uroj që t'ja kalosh sa më mirë me gjithë organizimet që keni bërë gjithë ande me shoqëri dhe me çdo gjë, dhe me shpresë që vitin 2016 do të shohim me shumë projekte prapë në televizionin tonë, si gjithmonë ju kemi mbështetur, si gjithmonë ju kemi transmituar vazhdimisht, por do të duam që t'ju kemi më shpesh në studio, natyrisht. Faleminderit shumë, ju faleminderit edhe njerë për ftesën, edhe juve dhe gjithë stafi që dëshiroj një punë të mbarë dhe një vit sa më të mirë në vitin 2016. Dhe Nertila, ne ka ardhur kof ose fjalit e fundit për thënë për gjithë teleshikuesit që janë me programin tonë, sepse nga këtu do t'ju themi të gjithëve në këtë ditë është dita e fundit e këti vitit në mëngjesi me ne dhe nesër do të shihemi në mëngjesi me ne, por në vitin e ri. Kështu që ju lëm takimin ton tjetër vitin e ardhshëm me shumë shpresë që t'ja kalojmë prapë së bashku shumë mirë, sigur vitin e kaluar. E kaluara dhe natyrisht që nuk harrohet gjithmonë, por që marrim një shtytje për të përmirësuar dhe për të sjellur gjithmonë risit që vijnë si zakonisht. Natyrisht që unë do t'ju lë takimin ton vitin e ardhshëm ose thënë më mirë më datën 1 janar. Kështu që miropafshim nga kjo ditë sot.